A po lufton kundër pushtetit a kundër opozitës? Unë po luftoj kundër opozitës aktualisht për një arsye shumë të thjeshtë. Po, drejtohet i ka. Po që po tregoj? Po, hajde. Po opozitë, ose me që si opozitë, Albin Kurti është veç edhe ma i fortë. Jo, po jo, po që po të tregoj, që po tash po të tregoj, nëse e ki problem qeverisjen e vendit, duhet me pas opozitë. Nëse s'e ki problem, atëherë jemi në rregull. Amo qëta e kanë rritë Kurtin. Se po më thojnë mu nganjëherë qytetarët, me drejt unë kom nimu dhe kom kontribu atje. Amo unë e kom lonë Kurtin 26%, qëta e kanë pru 51%. Dyfishim. Prandaj, unë besoj që opozita është e rëndësishme me konë përnjëme. Le të bëhen opozitë përnjëme dhe bashkëpunojnë. Amo qësi që i shërbejnë atij dhe të tjerëve nuk mundën. Po më duket që ma shumë po i shërben apet Albin Kurtit se opozitës edhe vetvetes. Ditën e shohim vazhdim kush ku i shërben. A ka dikush pyetje tjetër? Po, ju veç se keni përmendur edhe gjatë ditës së djeshme që do të bëni aktivitete të ndryshme nga pjesa e opozitës që kanë bërë veç se deri më tani. Cilat janë aktivitetet që ndoshta do t'ju dallonin ju përkundër opozitës dhe partive të tjera? Fushata jonë s'ka me qenë konvencionale, fushata jonë ka me qenë kreative, çdo ditë edhe kjo që.